Ndizet drita jeshile për rrugën e Zvirinës, e cila prej shumë vitesh është amortizuar duke krijuar probleme për qarkullimin e mjeteve dhe këmbësorve. Lajmi është bërë i ditur nga kryebashkiaku i Maleqit Gëzim Topçiu, sipas të cilit Fondi Shqiptar i Zhvillimit do e marrë përsipër ndërtimin e kësaj rruge me të gjithë elementët e duhur përbërës. Bashkia e Maleqit nëpërmjet fondeve të veta ka kryer tashmë asfaltimin e rreth 500 metrave të kësaj rruge, ndërsa mbeten ende edhe rreth 1.2 kilometra të këtij aksi, ku ndërhyrja është emergjente. Rruga e Zvirinës tashmë ka marrë një dritë jeshile nga kontaktet që ne kemi patur me drejtues të Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Pas asaj që ne kemi bërë të ditur që një pjesë e rrugës është sistemuar, asfaltuar me fondet e bashkisë, rreth 500 metra linjar, ngelet edhe rreth 1.2 kilometra rrugë të e pambyllur. Tashmë kemi marrë okein për ta quar projektin me gjithë elementet e dur dhe besojmë që fillimi vitit që vjen aty do të filloj puna. Që do të thotë që Fondi Shqiptar i Zhvillimit e ka futur në financimet e veta, specialistët tanë të drejtorisë planifikimit territorit po e rishikojnë edhe njërë projektin me disa element që atë janë kërkuar prej tyre, në të njëjtën kohë studia projektuese po bënë edhe ajo ato regullimet e fundit, pasi projekti në vetvete ishë më i madhë se sa vetë rruga kryesore, pasi duke qënë që Zvirina është në 100 fshatrat turistikë, ne kishëm bërë një projekt me shumë element brëndat që është terene sportive, shkolla, kanalizime. Dua të nënvizoj që rruga në vetvete do ketë edhe rjetin e ujësielësit të fshatit, dhe me një ndërthurje që ne do të bëjmë me fondet tona, besojmë do të gjithim dhe problemet e ujit në këtë fshatë. Edhe për vetë banorët e fshatit Zvirin, rruga është kthyer në një problem prej vitesh, për shkak të dëmtimit dhe gropëzimit, çka vështirëson edhe nxjerrjen në treg të produkteve bujqësore. Ata kërkojnë kryerjen sa më parë të investimit. Gropa është. Dhe me lobe me uja, shi lobe, lobe, shëllot rrugës. Shumë probleme është, plus që banesat që janë këtu, këto ndërtesat, gropa këtu, qarë ka më keqë? Kjo është rrugë që qarkullon shumë? Vinë dërja ty, stop, thot aji, nuk vithët, të pishe makina. Shko si bje njërë, thana, jo si e betë. A do betë? Nuk e dimë që është e betë. Flitë që do betë, po është. Me shumë keqën, shështë. Ja, që kojnë si eshtë, s'ka nevojë për të. Fshati Zvirin ka rreth 1500 banor, ndërsa është përzgjedhur nga qeveria shqiptare si pjesë e 100 fshatrave turistik. Si pjesë e këtij projekti, pritej kryerja investimeve madhore, por ende asnjë ndërhyrje nuk është kryer në këtë zonë.